być kamera. Kurdziron, njërin, eye level. Qëse jetu gjiron fmi, i bian eye level. Po, kështë poshtë. Qëse gjiron njërin, po. Qëse gjiron njërin për qështu doket ma i vogël. Po. Qëse gjiron njërin për qështu doket ma i madhë. Po. Po qëtu e rrit drama edhe qëse ki metal, ose diçka, ose do në me fuqizu një karakter. E gjiron, halama poshtë, ike? Halama poshtë. Qërë? Halama poshtë, qështu doket? Shumë, ha, ha, ha. Kjo doket, okej, usual, human view. I view. Kjo, o, aki. Që së do, nuk kisha së zërru. Po poza, në po në e sanë. Së dhe, hajtë për dipsë të, dipsë të të zërë, ju e në fotografi, oke? Së dhe, ju. A keni ushtë në poza? Ja. A keni këqyrë në e sanë, oke? Hine që tash këqyrë në po, mu që tash që pon kujtoha. Që tash mu në po në klishe atë matë këqia, e për që ishe. Mojë dhe jam e kombinu se nuk, që kushtë ka u i bërë këto i zbulumë, këtë pozat jo kry, e të në qështë, nuk mëllë me shpikë që ka trejë, dhe të cëllë e këtë kipë simple,